Ky fundviti rezervon një tjetër surprizë të këndshme për të gjithë adhuruesit e muzikës klasike. Një trio e veçantë do të ngjitet në skenën e Pallatit të Kongreseve në një koncert që do të përmbajë perlat e muzikës klasike. Tenori Kastriot Tusha, Arjan Xhema që aktualisht deputon në Operën e Menyut në Gjermani dhe Josif Gjipali, i cili prej disa muajsh interpreton si solist në Teatrin La Scala në Itali, janë mbledhur së bashku për të organizuar këtë mbrëmje, e para e këtij lloji në Shqipëri. Deri më sot nuk para kemi parë këngëtar shqiptar që të shkojnë të një gjinie, të shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin, aq më tepër kur janë të njëjtit zë. Është hera e parë që gjendet ky harmonizim kaq i këndshëm, kaq popullor, do të thosha. Orkestra e Re Filharmonike në ndrejtimin e dirigjentit italian Orazio Baronello, i cili ka ardhur ekskluzivisht për këtë koncert në Tiranë, do të shoqëroj trion e tenorëve shqiptar gjatë repertorit të kësaj mbrëmje. Në të do të interpretohen perlat e muzikës shqiptare, kanconeta italiane, si edhe pjesë nga repertori rus, francez dhe anglez. Këtu jemi tre tenora, këtu është arritja dhe niveli i lartë i shkollës shqiptare, dhe sidomos i Akademisë Arteve dhe puna e madhe që kanë bërë pedagogët tanë, gjithë të tre neve i falenderojmë, dhe këtu këndohen pjesë që është hynë në repertorin e tenorit, i këndojnë tenora rus, tenora italian, tenora amerikan, pra të gjithë tenorat nga gjithë botë, dhe në programin tonë ka një larmi, filloj me pjesë shqiptare dhe tjera të mbesim surprizë. Koncerti organizohet nga producenti Edmond Tullumani, Fondacioni Dora Distria, në bashkëpunim me televizionin Klan, i cili do të transmitojë atë ekskluzivisht gjatë festave të fundvitit dhe për teleshikuesit shqiptar. Stafi organizatori koncertit nga ana televizive përbohet nga Julian Apolloni, regjizor, Pandi Laço, skenarist, dhe Fjodora Fjora, prezantuese.